Aktorja e njohur Megan Fox ka deklaruar se djali i saj 8 vjeçar është bullizuar për shkak të veshjeve që ai përdor. E ftuar për të dhënë një intervistë, ajo tha se fëmia i saj i madh, të cilin e ka mish bashkëshortin Brian Austin Green, është kritikuar nga njerëz të cilët i etiketon si të këqinj, të tmerrshëm dhe mizor. Sipas Megan, i biri dëgjon nga fëmijët e vegjël në shkollën e tij se djemt nuk veshin fustane. Sa kaq ajo ka folur më parë për mbështetjen e krijimtarisë së djalit të saj. Ndonjëherë ai do të vishet vetë dhe atij i pëlqen të vesh fustane. Unë e dërgoj në një shkollë me të vërtet liberale, por edhe atje në Kaliforni ende ekziston parimi se djemt nuk veshin rozë, ta kështu aktorja.